diaria criminale në buronë e Burizans është dëshmia më autentike e karakterit mafioz të shtetit Tedi Rams. Ajo band, banda Raja, në vite dhe vite ka përbër mafjen më të rrezikshme të Shqipërisë mesme, e lidhur si mishi me thojnë me Edi Ramën, Taulant Ballën dhe pushtetarët e tjerë. Banda Raja ka qëndruar mbi ligjin për vite dhe vite, e mbështetur fuqimisht nga Edi Rama dhe Taulant Balla. Ata janë përdorë si vrasës me pages, si torturuës, dhe arestimi fundit i Nipit të Rajs, deputet, ne ja detyrojmë shërbimet vendeve mike partnere, sepse ato kanë sjell të gjithë regjistrimin, interceptimet mbi të cilat u realizua arestimi i tij edhe në mbikëqyrën e tyre. Por a ishte një prej tyre, natyrisht i shkputur, të tjerë shqiptarë dhe bota i pa, se si u vërsulën në mënyrë më shtazore, ndaj dy qytetarëve që kishin shkuar të ankohen tek policia Raja, se më e keqe është po ishte policia aty, e cila i shiti, i tradhtoj dhe i bërë ata nishan për një grup shtazor, jo njerëzish, që pasi u kishin prish shpinë, do në të mbyllin gojnë me shkopi dhe revolver. Kjo ngjarje që ka tronditur thellë shoqërinë shqiptare e cila dëshmon përfundimisht se ligji është në dorë të mafjes, rendi është në dorë të mafjes, ka patur jehon dhe ndërkombëtare. Por, për këtë ngjarje, në zbatim absolut të kodit të mafjes, një njeri nuk ka folë. Dhe ky është Edi Rama. Edhe Rahmani vetë foli, dy fjalë, por Edi Rama nuk ka shqiptua asnjë fjalë për ngjarjen. Kodi padrinos ky është. Thjesht, hoqi ministrin e familjes dhe emroi mikun më të ngushtë të Rajave pas vetes tij në politik, që është Taulant Balla, emrimin e cilit në ministrinë e rendit bandat e qyteteve e festuan me fishek zjarre. Emrimi Taulant Ballës në krye të Ministrisë Rendit është de facto emrimi i krimit në krye të asaj ministrie. Basi Taulant Balla
me dokumenta zyrtare, rezulton i lidhur ngushësisht me bandën e me bandat e Elbasanit, të Librazhdit, të Cerrikut, të Lushnjës dhe bandër Raja, klanin Raja. Mundët tjera, por për këto ka dokumenta. Tauland Bala është në hetim, që ta dini ju, është thirë të paktën tre herë, minimumit tre herë, në skapin e partisë, për lidhjet e tij me Xhaferin, ndikimin e tij në tendra për kompaninë e tij që e ka me emër të shoqes tani, dhe për problemet të tjera. Burime serioze. Thonë se Europol ka sjell të dhëna në prokurori fiks për Tauland Ballën. Kjo e thirjes ti në SPAK është 100% e vërtet, jo një po disa herë, pa çka se kur dilë të thoshtë se isha për Saliu në për këto, por në fakt ata kështë thirë për lidhjet e ti me krimin. Kurse kjo e dorëzimit dokumentave nga Europol, të cilët e kanë të evidentuar, të regjistruar si pas këti burimi, kjo natyrisht mbetet në diskrecionin e SPAK-ut, por me sa shofun, për gjersa ata Edi Rama e emroj pikrisht për t'i dhënë një dopjo imunitet, përveç imunitetit që ka si deputet, tani ka dhe imunitet si ministri i brendshëm. Imaginoni ju që ai mbi prokuror të mund të ushtroj tani presionen nga më të ndryshmet